qëndysër natyra këtë qytet. Tani është momenti për të ftuar në sken mentor dhe Mirak Zymberaj. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se ardhësh. Po bëni projekte të mira që po rezultojnë suksesshme. Kolegë të fakultetit tanë mentor pse bashkëregjinë e filmit tash. Ju regjisorët e filmit i bëhë shumë gjelozë. Sofra e Varet, e cili është në skenar të mentor Zymbera dhe në regji të Mirakut. Që është të dhe? Kam rime në.